një farforme pa përcaktimit të kombit tonë. Na jemi shty, domethënë, proceset, cilat me një farforme ndoshta nuk e kemi dashur tamam, po është dashur për mi bë. Si puna e flamurit, si puna e himnit, s'kemi himn. Çfarë identiteti kemi? A e dojmë himnin? A na flan për shpirti ata që jemi? Unë them që jo, njëjtë sikur flamuri. Pase ty jo, ka njerëz që e ndjejnë. Po ndoshta e ndjejnë, ama nuk është pjesë e asaj, domethënë është diçka që na u ka imponu. Unë e guxoj me thonë, se nuk jam politikan. Domethënë është imponim i plot. Çka kanë bën ngjashëm në Bosnjë, kanë bën ngjashme edhe në Kosovë. Mund t'i futesh një ditë politikës e pastaj do t'jetë kjo deklaratë që mund të përdoret. Se ka ndodhur në realitet. Problem, kjo është e vërtetë, ana nuk për çfarë po them, domethënë na duhet me një farë forme të gjejmë një lloj përcaktimi. Pastaj të përcaktohen ato premisat, ato pikat se ku do të shkojmë, tash mas 10 viteve ku do të jetë kombi kosovar apo kombi shqiptar kosovar. Domethënë edhe atë, domethënë është pak e vështirë. Tash unë i shoh njerëz që janë edhe në këtë aspekt janë ndam. Krejt janë të Kosovës, janë shqiptarë të Kosovës. Po edhe këtu ka shumë dilema, a jemi ata apo jemi këta? Do të krijohet një lloj përcaktimi, është ai mendimi shpirtënor, ai përbrenda që kemi është diçka tjetër. Po ky aspekti shtetënor duhet me funksionu. Edhe kjo ndërlidhet pastaj me zhvillimin, ndërlidhet me politika të ndryshme, ndërlidhet me kulturën, ndërlidhet me sene, domethënë që avancuan, ndërlidhet me... Për të funksionu duhet ta duash si shtet. Duhet ta duash me të gjitha simbolet edhe me të gjithë historinë e vet. Prandaj mendoj unë që të paktën nëse po i hedhim mendimet personale, unë e dua shumë flamurin e Kosovës. Edhe himnin e ndjej fort, më rrëqet kur e dëgjoj, kur intonohet. Është në rregull. Është unë s'kam kur gjë kundër, po e kam, si thash më përpara, e kam përshtypjen që diçka s'po shkon. Tash na i dim situatat se si kemi ardhur aty, në një farë forme do gjona na u kanë imponu. Disa i kemi pranu se nuk kemi pas zgjidhje tjetër, e kanë zgjidhje me ose leje. Do të thonë një diçka që ka përcaktuar populli, edhe këtu. Tash shpresoj që vinë momente që të krijohet pse jo një lloj referendumi dhe ta vendos populli se çka po don. Cila na flan më shumë, ose cila është tamam që ndërlidhet me identitetin tonë. Për momentin është kjo që është dhe akceptoj, është komplet në rregull, s'them kur gjë kundër. As them që nuk e du, po e shoh që diçka nuk shkon. Jam shumë ngushtë me minuta, të faleminderit shumë, duhet ta mbyll këtu, kënaqësi që të kisha. Uroj shumë suksese, besoj takohemi edhe herave të tjera.